nderuar dhe shumë të respektuar vëllezër, xhamat i kësaj xhamie të bardhë këtu në xhamatin e fshatit Kopanic, i nderuar i këshill i kësaj xhamie, i nderuar imam, kolegë të mi, si çdo herë, si çdo vend, si për çdo dhunti dhe nimet, si për çdo të mirë, të bukur, të ëmbël dhe të shishme, që ne i ka dhënë Allahu Gjelle Shanu dhe Gjelle Gjelalu, për të cilën ne e kemi obligim ta falenderojmë, ta madhërojmë, t'i bëjmë hamd Allahu Gjelle Shanu dhe Gjelle Gjelalu për këtë ditë të madhe të xumas, që na ka dhënë një mundësi që të jemi bashkë, për të lutur, për të vënë dua bashkërisht, për të falë një namaz bashkërisht, që inshallah gjithë lutjet dhe duat tona bëhen kabul, një falënderim dhe një hamd edhe më i posaçëm dhe më i veçantë duhet bërë Allahu Gjelle Shanu ve Gjelle Gjelalu. Salatet, selamet, përshëndetjet tona të përzemërta janë për më të dashurin me Allahut fuqiplot, për vurën e pejgamberëve, për Muhammed Mustafa sallallahu ta'ala alaihi ve sellem, për familjen e tij të pastër, për shokët e tij të ndershëm dhe për të gjithë besimtarët që kanë jetuar, jetojnë dhe do të jetojnë deri në ditën e Kiametit. Të nderuar vëllezër, si çdo rast dhe në këtë ditë të madhe, ne nuk mund që ta anashkalojmë dua dhe lutjen tonë për të gjithë njerëzit tanë, që Allahu kudo që janë, kudo që qindën, kudo që veprojnë, në vendlindje, në diasporë dhe kudo në botë, por edhe njerëzimin në përgjithësi, Allahu të na ngrojë, të na ndihmojë, të na bëjë të fortë, siç ta ka dhënë mundësi deri tash për të tejkaluar të lashet e sfidat dhe për të qenë suksesshëm në jetën tonë, kudo që veprojmë, kudo që punojmë, kudo që studiojmë dhe kudo që ne jemi duke kaluar jetën tonë. Të gjithë ata që nuk jetojnë sot, me këshilla xhamish, me xhamat, me hoxhallar, këtu në këtë xhamat dhe kudo që janë më gjërë xhamatët tona që sot nuk jetojnë, Allahu varin të bëj një bahçe xhenetit, ku suret të afalë dhe nesër në ahiret në xhenet të na takojë të gjithë. Të gjithë ata që janë bërë për rahmet dhe kanë qenë të ngjyrosur me këtë smundje globale, me këtë pandemi Covid-19, Allahu ata që janë bërë për rahmet me këtë ngjyrosje, Allahu t'i shpërblej me shpërblimet e një shahidi dhe familjen ta nderoj dhe ta respektoj sikur në familjen e tyre ka vdekur njëri shahid në rrugën e Allahut Gjelle Shanu dhe Gjelle Gjelalu. Të nderuar vëllezër, çdo njeri prej nesh jeton dhe ka planin e tij si jeton, dhe ka ideet e tij si do ta vazhdojë jetën e tij.
ajetet kuranore, hadithet e pejgamberit alayhisalatu wassalam, të gjithë na tregojnë tre elemente shumë të rëndësishme. Është elementi i djeshëm që pejgamberi alayhisalatu wassalam i ka vlerësuar edhe përmes Kur'anit që e ka marrë nga Allahu Dhul Jalal, edhe përmes thënieve dhe praktikës së tij, çdo njeri të mirë në të kaluarën, por edhe gjithë pejgamberët kanë qenë vëllezërit e Muhamedit alayhisalatu wassalam. Duke e marrë mbi vetë të kaluarën, duke e quajtur pjesë të identitetit të djeshëm, njeriu e ecë të sot. Por ajo që jep shije të sotmes, ajo që jep kuptim të sotmes, ajo që e brumos dhe e bën një brum për të dalë një rezultat, për të dalë një ëmbëlsirë, një bukë shumë e shijshme dhe e lezetshme, ajo është plani dhe besimi për të ardhmen e njeriut në këtë dunja dhe nesër kur dalë në ahiret para Allahut Gjelle Shanu dhe Gjelle Gjelalu. Jo vetëm duke menduar në mënyrë shumë të thjeshtë dhe në mënyrë shumë sipërfaqësore, por duke menduar detajet e jetës, për të cilën do t'jap llogari. Sikur që jep llogari brenda ditës dhe kur e përfundon, me vetë dija apo pa vetë dija, me qëllim ose pa qëllim, por njeriu i organizuar apo instinktivisht i përmend gjërat që i ka bërë, me cilat është krenar dhe me cilat bie pishman. Pse i ka bërë? I vetëdijshëm se një ditë çdo detaj do të jetë një gur i ndërtimit, i vlerës, i peshës së njeriu në dunja dhe nesër kur do dalë në ahiret para Allahu Gjelle Shanu dhe Gjelle Gjelalu. Kjo vetë di, ky bot kuptim, ky sens, kjo dëshirë, ky orientim është ai i cili jep kuptim jetës sot. Të dhënë një kuptim ditës së sotme, jetës së sotme, minutave dhe sekondave të sotme, do të thotë nëse njeriu ka një provim përpara vetvetes, në shkollë, fillore të mesme, universitet dhe në punën e tij të zanat, në profesionin e tij dhe kudo që të jetë, pa tjetër të jetë i suksesshëm. Mu për të, Allahu Dhul Gjelal thot, jaume tuble sarair, fema lehu min kuvetin wala nasir. Dita që është shumë e rëndësishme për njeri, rreth së cilës, nëse botkuptimi dhe të dija, organizimi jetës njeriu rrotullohet, tallohet rreth saj, patjetër të jetë i suksesshëm, është dita kur njeriu do të jep llogari para Allahut Gjelle Shanu dhe Gjelle Gjelalu. Dhe në bazë të këtij ajeti të surës Tarik, Allahu Dhul Gjelal tregon një segment të rëndësishëm të kësaj dite, jaume tuble sarair. Ajo është një ditë në të cilën të gjitha sekretet e njeriu do të shpalosen. Wa ma lahu min quwwatin wala nasir. Një ditë kur nuk ka forcë dhe ndihmës tjetër. Çdo detaj, çdo sekret, çdo intimitet i njeriu do të dalë në shesh. Kur të mendoj njeriu sot për këto lloj detaje me të cilat do të vlerësohet nesër, patjetër që të jetë i suksesshëm. Por ka një thënie goxha të rëndësishme
njeriu ka mundësi ta anashkalojë. Por vlerën e asaj që quhet vetëdije, ndërgjegje, s'mund ta kalojë. Mund vetëm ta privoj vetën e saj. Mund vetëm të më mungoj mua, por ajo nuk zhduk, ajo ekziston, ajo është. Ka mundësi të humbë unë, por ndërgjegja, vetëdija, botëkuptimi shumë i rëndësishëm, që janë të ndërtuara shtyllat e para të kulturës, të artit, të shkencës, të besimit, të xhamisë, të mihramit, të gjurësisë, të lapsit, të çdo gjës, që në fillim të historisë njerëzimit, që në kohën e pejgamberit alayhis salam, ashtu siç i përmendi kolegu im në ligjëratën paraprake, Hafiz Abdurrahimi, duke përmendur cilësinë e Hazreti Ebubekrit, i sinqert, po paraprakisht një cilësi e pejgamberit alayhis salam i besueshëm. Dhe pas Hazreti Ebubekrit një cilësi i quajtur Faruk, njëri që e ndan të barkun me të zezës. Prandaj ka një thënie në botën e mendimit islam që e komenton këtë segment dhe thotë: Ademul vijdani la yedullu ala ademil vujudi. Nëse mua më mungon vetëdia, që nuk do të thotë se një koncept i vetëdijes nuk ekziston. Mua më mungon. Nëse më mungon mua një botëkuptim i njerëzisë, që nuk do të thotë se nuk ekziston njerëzia, por unë jam noksan nga ky fes, nga ky atribut. Nëse mua më mungon sinqeriteti, që nuk do të thotë se sinqeriteti nuk ekziston, por unë jam i varfër në dimension të sinqeritetit. Unë për këtë, në besim, në fe, është besimi në pejgamber, në shpallje të djeshme, është besimi në atë që është e sotshme, dhe është besimi në ditën e Kiametit, që nuk është e rastësishme, ka një kuptim shumë të fortë. Për të pasur shije, dita e sotme, koha, angazhimi, mundi, është gjithmonë ideja, ideali, qëllimi, caku, targeti, ku do të mrinë njeri. Nëse atë e ka të qartë, patjetër të ketë sukses. Imam Shibliu ka qenë një prej dietarëve të mëdhenj dhe një ditë një grup nxënësish që e kanë dashur dhe i ka dashur shumë i shkojnë në vizitë. Kur arrinte Imam Shibliu, ai merr disa kuralec dhe i gjuan ata që i vinë në vizitë. Shokët rrethëpërqartë i thonë: po këta të donë shumë ty, pse ti po i gjuan në kurës? Thotë shigjoni, ai që më do vërtet, e do në kurin ti. Ai që s'më do vërtet, ai do t'ikë nga koha ti. Unë e dua vetëm atë që e do, edhe fjalën e mirë, por edhe kur s'kam mundësi t'ja them në fjalë të mirë. Për arsye se dashuria nuk është e kushtëzuar. Dashuria, njerëzia, sinqeriteti në dimension të besimit, në raport me Zotin dhe raport me njerëzit, kur është e kushtëzuar, s'është as dashuri, as sinqeritet, as respekt dhe as vetëdije. Të dashur, vëllezër, duke mos dash që ta zgjas më tepër, dua që të potencoj pse hyra kësaj rruge për të shpjeguar pak shumë këto 2-3 ajete të shkurtër që i përmend Allahu Xhelal dhe hadithin e pejgamberit alayhis salam, që pejgamberi alayhis salam thotë: el mar'u ma'a man ahab.
lem, aq pesh ka, dhe aq rëndësi ka. Dhe kur të shohim se ke pesh në një mes, atë ndalë dhe pyet e vetën, unë sa jam i lidhur dhe mbaskuj jam i lidhur. Kush Zoti? Por nëse s'kam pesh, përsëri duhet ndalë dhe të pyes, çfarë është me mua çështja dhe problemi ose vështirësia që nuk përjetoj dhe nuk jam i vendishëm për te. Të nderuar, ne si popull kemi shumë punë të mëdha të bëra, bëjmë dhe do të bëjmë. Bëjmë edhe në shtëpitë tona, bëjmë edhe në lagjet tona, bëjmë edhe në ambulancat tona, bëjmë edhe në rrugët tona, bëjmë edhe në xhamiat tona, bëjmë edhe në medreset tona, bëjmë edhe në shkollat tona, edhe në universitetet tona, që rezultati një pune është në universitetit e tonës, i milletit i xhamatit në përgjithësi, dhe e gjithë kjo nuk është rastësisht, është rezultat i një ideali shumë të fortë që njeriu është në gjendje të sakrifikojë çdo gjë për atë qëllim dhe për atë ideal. Unë jam shumë i nderuar dhe shumë i respektuar që sot jam këtu në mesin e juaj për të përmendur me fjalë shumë të shkurtra punën shumë të mëdha që janë bërë. Njëherë, dua të falenderoj të gjithë banorët e kompanicës për kulturën, edukatën, terbijen dhe njerëzinë e treguar në çdo herë, e sidomos në këto 2 vitet, 3 vitet e kaluara që janë bërë të dy xhamia brenda në fshat. Dhe është shumë e rëndësishme, njeriu kur e posedon, nuk e mendon se është shumë e rëndësishme, por kur e shikon nga anësh, është vërtet një vlerë dhe një çështje shumë e madhe e edukatës, e sjelljes, e sabrit, e durimit dhe e pjekurisë. Çështja tjetër në këtë xhamat është edhe fryma shumë e fortë e dimensionit fetar dhe humanitar të qenurit donacion, donator, mbështetës shumë të fortë, por jo vetëm mbështetës dhe fillues, startues të xhamisë në oborin e Fakultetit të Shkencave Islame në Shkup, në umbrellën e Bashkisë Fetare Islame. Ajo xhami në oborin e atij fakultetit të ardhmërisë së hoxhallarëve tanë, ardhmërisë të mihrabeve tona, të qursiave dhe mimbereve tona, është venduar nga ky xhamat. Ka startuar ajo xhami nga ky xhamat. Ndoshta plani për ndërtimin e asaj xhamie ka qenë nga ndërtimi i fakultetit 94, 5, 6 dhe 97 është hakur fakulteti. Por ja që Allahu Dhul Gjelal e paska bërë nasip, e bëri të mundshme që ajo mbas 15 vitesh, 14 vitesh, 16 vitesh, si do që ta quajmë, ka arritur që xhamati i fshatit Kopanic të xhamisë së bardhë të vë burthemelin e xhamisë në oborin e Fakultetit të Shkencave Islame. Aty kanë qenë njerëzit e tij. Në anën tjetër, kemi xhami në Kodrën e Diellit, që është një xhami shumë e rëndësishme. Nuk ka xhami që nuk është e rëndësishme. Allahu Dhul Gjelal i jep pesh dhe rëndësi xhamisë në Sirë askush. Por nga pozicioni gjeografik, nga e kaluara historike dhe nga raportet ndëretnike dhe ndërreligjioze brenda në Maqedoni, ajo xhami është shumë e rëndësishme. Për ndërprerjen e atij botkuptimi vetjak dhe egoist të kaluara,
dhe të një bashkëtese në barë. Dhe në atë xhami, përsëri kemi dorën e shtrirë të një bujarie të juve xhamat, nga ky xhamat që kur të futeni në xhami brenda, me siguri keni parë edhe të pitët e xhamive që janë mundu brenda, por nuk ka përfunduar ende, dhe javën e ardhshme, si kemi gjallë shëndosh, do të jemi atje për xhuma me xhamatin që do të ketë mundësi të vijë. Çdo gjë që do të shihni në xhami kur të hyni brenda, nga dera e hyrjes, nga parmakët datë, nga levhat që do të duken rreth e përqatë xhamisë, nga qursia, nga mimberi dhe mihrabi, janë të gjitha të bëra nga druri të punuara në Kahramanmarash të Turqisë, atje ku punohen original dhe janë të investuara nga ky xhamat. Edhe tek xhamia, në Fakultetin e Shkencave Islame, edhe në këtë investim kaq të madh që është bërë në xhamin e Kodrës së Diellit, është ky xhamat. Është më konkretisht familja e Haxhi Rexhepit. Më konkretisht është i nderuari Amiri, Allahu atyre si familje, ati personalisht, të jep shëndet dhe bereqet të mira në dunja dhe në ahiret. Allahu të gjithë juve që nderoj për punët e juaja që i bëni. Një objekt tjetër plotësues në xhaminë e Kodrës së Diellit, që do të jetë vendi ku do të merret abdes për të falë namaz, që do të jetë gati në dalje të verës, përsëri është prej këtu një donacion që është i nderuari mjeshtri Fadil, që e kanë ndërtuar vullnetarisht, ndër punën e ka bërë ka qenë vullnet i tij, Allahu ta nderojë, Allahu t'i jepë shëndet, jetë nga bereqet në këtë dunja dhe nesër në ahiret. Të dashur, vëllezër, për ta mbyllur fjalimin time, këtë fjalim timin kaq modest para jush, dua të them një gjë. Ne gjithmonë kemi dëshirë të numërojmë njerëzit që nuk i njohim, që nuk i dim, që nuk i shohim, dhe kur nuk e njohim, kur nuk e dim, kur nuk e shohim, e imagjinojmë, nuk e di çfarë. Por njeriu nuk e bën të madh. Është i shërdosh, i dobët fizikisht, është i lartë, i ulët fizikisht, është kështu zanat, atë zanat, këtë zanat, jo. Njeriu e bën të madh vetëm atëherë kur mendon të kontribojë çdo gjë të tjetë shoqëri, por për iza të Allahu dhul xhelal. Aty ku ka Zot, aty ka punë të madhe, aty ka mendim të madh, aty ka zemër të madhe, aty ka shpirt të madh. Aty ku s'ka Zot, sado që të duket e madhe, aty fatkeqësisht nuk ka gjë. Prandaj, ne si shoqëri, si popull, kemi goxha njerëz kështu, dhe Allahu dhul xhelal, të gjithë njerëzit tonë, pa përjashtim, dikush bën dua të mirë, dikush jep një mendim të mirë, dikush jep një zanat të mirë, dikush jep një kontribut ekonomik të mirë, të gjithë Allahu t'i nderojë, t'i shpërblejë. Allahu t'i jep të mira në dunja dhe në ahiret. Ne kemi shumë gjëra për të krenuar, por kjo është një element që krenohemi, ju e dini më mirë se unë, por unë po e them me zënë. Për këtë çështje mund të krenohemi në nivele dhe më të larta botërore për këtë dimension të bujarisë, të njerëzisë dhe të sakrificës që kemi. Allahu ju nderoj gjithë dhe Allahu lutje dhe dua tona të na jepë kabul. ألا إن أحسن الكلام وأبلغ النظام كلام الله الملك القاضي العزيز العلام، كما قال الله تبارك وتعالى في الكلام: وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم: إن الدين عند الله الإسلام.